Mirë, është momenti që ndalemi pak tek një material i cili është shpërndar, është një studim në lidhje me raportin e rrogës mujore dhe çmimit të naftës dhe të benzinës. Ka dalë një raport i tillë ku duket se Shqipëria renditet e para. Lëvizja është nga një vlerë prej 0.56% në një vlerë prej 26.6%, pra gati 27%. Çfarë do të thotë? 27% do të thotë që për të mbushur serbatorin e makinës, që është diku tek 60 litra, pak a shumë, ty të duhet 26% e rrogës mesatare, për të mbushur makinën plot dhe më pas për të lëvizur. Dhe Shqipëria është e para në këtë renditje, më pas vjen Gana, si që shini dhe në hartë, mi që e keni hartën në këto momente duke u transmituar. Ke Ganën, Filipinet, Pakistanin. Ke Pakistanin, pra vëndet të cilat janë, ka një çmim më të ullët se sa ne. Këtu është edhe Shqipëria. Ne duam që ta diskutojmë këtë me inxhinierin Sazan Guri, e kemi në këto momente në studio. Mirëmëngjes inxhinier. Madje jo më larg se sa disa ditë më parë ju keni publikuar edhe një libër ç'është bërë dhe ç'duhet bërë me naftën shqiptare, apo jo? Do kemi mundësi ta diskutojmë këtë. Dhe Dritan Shano, ekonomistin, e kemi gjithashtu në lidhje Skype. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ndalemi pak pikërisht një herë te ky raport. Ta diskutojmë direkt me Shano dhe do lidhemi bashkë inxhinier. E keni parë këtë studim? Sa i pritshëm ishte për ju? Lidhet me që ka pllakosur në këtë vend, dhe jo më kot krahasohen me Ganën e Pakistanin, dhe ato janë shtetet të cilat kanë një nivel të ulët të ardhurash për frym e me radhë. Natyrisht që pritet, çmimi ka ngrirë në Shqipëri, kemi atë bordin e famshëm të transparencës që quhet, pra është eliminuar konkurenca dhe ne nuk dim se si do sillej tregu, a do mund të rritej më shumë apo do ulej më shumë. Fakti është që prej shumë... Përse nuk e dim ne këtë, Shano? Përse nuk e kuptojmë? Sepse është eliminuar konkurenca. Dhe në qoftë se bota është zhvilluar në këtë pikë ku kemi ardhur sot dhe quhet që është një nga pikët më të larta të zhvillimit të njerëzimit, ka ardhur vetëm konkurrencës. Në momentin që ti eliminon mekanizmin e zhvillimit përmes të cilit zhvillohet ekonomia, teknologjia e merat, edhe që të mungon kjo informacion, neve jemi kthyer në instrumenta që i përdorte Komisioni i Planit Shtetit, profesor Sazani besoj që i mban mend ato kohra, se ju jeni të rinj, kur çmimet ishin të bllokuara në shtetin shqiptar, Republikën Popullore Socialiste të Shqipërisë nuk kishte konkurrencë dhe të gjithë se çfarë trashëguam. Pra po e krahason pak me komunizmin në një farë forme, ku nuk ka konkurrencë dhe Bordi i transparencës është patjetër një mekanizëm i cili favorizon monopolet. Qartë. Në socializëm kemi një situatë monopolistike par excellence. Kjo është ajo që ka ndodhur në Shqipëri. Nuk pësoj që keni parë... Pa, nuk ka lidhje bursa në këtë situatë? Pra rritja, po ullja e çmimit, nuk e shihni si faktori cili e ka ndikuar çmimin në Shqipëri? Pa tjetër që ka ndikuar bursa, pa tjetër që ndikon inflacioni të edhi lartë, i cili ka filluar që me mënyrën se si u adresua Covid-i, dhe vijon sot me përshkak të konfliktit ruso-ukrainas. Nuk diskutohet kjo gjë, por neve mund të kishim aktorë në treg, të cilët gjenin një nishë, një moment furnizimi me çmime të ulta dhe ofronin këtë gjë. Kjo dhe shqetësonte ato dy kompanitë më dha që ka Shqipëria, të cilat sot për sot ndjehen krejtësisht të mbrojtura nga bordi i transparencës, sepse nuk më rezulton që ju është ulur fitimi, nuk më rezulton që kanë pushuar njerëz në puna. Proceset krejt normale në një moment krize. Flasim për një krizë. Krizë kanë gjepat e konsumatorit, si kundër juve vërejtë për mes këtë studimit, por nuk më rezulton që një gjë e tillë të ketë ndodhur me kompanit që shesin naftë, me ato dy kompanit më lajtë në Shqipëri. Kjo është pak po e sigurt. Dhe, do bijoj të mbetet e tillë, nuk po flasë për strukturën e shmimit, e cili është një nga problemet kryesore që kemi, sepse kemi të ngarkuar dhe të mbi ngarkuar me taksa. Neve kemi sot, nafta jonë shitet në të njëjtin çmim që shitet në tërë Europën, ndoshta më e shtrenjtë, relativisht pa tjetër që është më e shtrenjtë, juve sa po e vërtet, në mes të studimit, por
Unë nuk mund të kem të njëjtin çmim nafte ose ndarkese për shkak të taksave me një që është në Danimark. Gjithsesi, vetëm për të qenë dhënë korrekt, që ky studim është edhe në raport me pagën, pra me pagën mesatare. Që megjithatë është një vlerë shumë e lartë, të kesh 26% gati 27% të rrogës të të shkojë për të mbushur një herë makinën, që ty të zgjat apo të zgjat një muaj. Ndërkohë Norvegjia ka 3.73, më që po flasim për vendet nordike. Po, po, domethënë ka një problem. Unë morë tani Markën sepse është e kam më të kollaj, nga që niveli i pagës atje është 10 herë më i lartë se sa në Shqipëri, domethënë. Që minimi për qind më i lartë, ëh. Dhe ti gjendesh në këtë situatë kur në 100 lekë 26 të ikin 26.59 për qind, ti ikin për të mbushur serbatorin. 48 të ikin për të ushqyer, llogaritë në juve çfarë i mbetet familjarit apo individit në Shqipëri në përxheva. Donë, kjo është një situatë e cila neve na lypë të gjejmë zgjidhje që nga mënyra se si furnizohemi me naftë, ku e gjejmë naftën, besoj profesor Sazani do shkruaj. Ja, ta përfshijmë edhe pak inxhinierin, po. Shumë mirë, s'ka problem. Më vjen dhe ju, zonë drejt. Edhe në mënyrën se si ndërtojnë çmimin. Inxhinier, e para një herë si e mendoni, gjithë vendet po ta shohësh, gjitha vendet e zhvilluara kryesisht mbajnë këtë raport në mënyrë që ti të mundesh të mos shkosh tek nafta. Pra, çfarë të bësh? Ti të gjesh një alternativë të tjetër që të mos dëmtosh natyrën. Ne këtë nuk e kemi për këtë arsye. Ne këtë e kemi se kaq është paga jon. Shikoj. Pse kemi kaq shtrenjtë naftë? Unë jam menduar shumë dhe kam arritur në konsult. Në cilin përfundim keni arritur? Do t'i them për 2 minuta. Kam arritur në konkluzionin që në konsult edhe me shumë kolegë inxhiniera nafte, po që nuk kanë gisht të zi në problemet e naftës. Ka shumë që janë rreth rrotull, që kanë ngelur akoma, po që kanë ikur shumë, kanë ngelur përsëri, por me zi kam gjetur njerëz që të rendis mendimin për atë që juve po pyesim. Kam kuptuar. Po, se nuk ata që ka janë një pjesë e vogël dhe një pjesë e madhe kanë qenë pjesë e asaj vendimarrje që nuk mundet kur që Shqipëria, bile ka dhe një nën titull tu, që Shqipëria të prodhoj krizë për shkak të dy burimeve të mëdha që ka naftën dhe ujin. Po. Nuk mundet kur. Vetëm keq qeverisja. Po. Bile shpesh mund ta them që qeverisja e menduar për ta shtypur, për ta mbajtur të nështruar këtë popull, qeveritarë që nuk duan popullin e tyre, vendin e tyre, se nuk ka mundësi që të bësh një ndarje me koncesion të kërkimeve të naftës, ta bësh vetëm për një taks royaltie 3, 4, 5%. Ndërkohë që gjithë bota kërkimet e naftës i ka 51% unë, shteti, unë, vendi, dhe 49 minimalja që mund tjetë 51 dhe 60% shteti, dhe 49 dhe 20% e ka aji që vjen. Ndërko që në Shqipëri, vëndet që kanë minerale, vëndet që kanë naft, marinës, zhaza, fjerë, balës, vëndet më të varfra. Dhe një situatin që nafta është më shtrejnëta. Dhe situatin që një vetëm këto që jam më të varfra, që vuajnë përshka këtë balëvaqimi që kanë me këtë mbetit të rezikshme, qoftë edhe ajo kompani bankers që duket që bën një shesh të bukur, por aman ajrin e ndotur hedhësën e jetë në ajër. Ndërkohë që kanalet e ballsh edhe lumi Gjanicë është ende jashtë jo i ndotur, se i ndotur është i ndotur. Jo, i shkatruar si lum natyror. Pra, në këto kushte, ku gjithë shqiptari e pson edhe ke çmimi, po edhe ke ndotja direkte, edhe ke jeta e varfër, ku ndërkohë që nafta mbasi del nga nën toka, ka një çmim të arsyeshëm që del me kostat që operative apo kapitale që kryen, që janë 500 lek litri. Ndërkohë vetë arriti deri në 2500 lek litri. Për shkak të edhe 2600. Edhe 2000. Për aq sa përdorim naftën tonë për aq sa, aq sa sa proletari, gjithë vendet kufitare ngrihen bizneset drejt Republikës Maqedonisë apo Malit Zi, Shkodra, Shkodrani. Popullata shkon dhe ble naftë, dy shtete që nuk kanë pikë nafte, Maqedonia nuk ka pikë nafte. Edhe bëjnë edhe gizili. Por është më e lirë. Po pra, i bëjnë gizili pra, që ju na te ju e blem dhe ju na i blini. Pra, që e ble 0.3 deri 0.4 euro më lirë. Kjo është një Dritan një koment edhe për këtë se edhe profesori këtu na dha disa pika për të diskutuar. Qëndrimi ndaj mekanizmit me të cilët ruhet çmimi
karburantit në Shqipëri, domethënë është i njëjtë. Un kam qenë kundra që në momentin e parë kur instalua bordi transport, sepse në afat gjatë, kjo realisht eliminon mundësinë që konsumatori shqiptar të ketë një çmim më të ulët, i cili vjen nga konkurenca, nuk vjen nga asgjë tjetër. Kjo është pak më patjetër që don kontratat tona të me kompanitë të mëdha. Përse, mirë, Dritan, një pyetje ndoshta pak më teknike, po nëse është e mundur ta shpjegojmë thjesht që ta kuptojmë edhe ne si qytetar. Pra në këtë rast po vendosemi si qytetar. Përse nuk më intereson një vend si Shqipëria që naftën ta ketë më të lirë? Atëherë, kjo do ishte nuk jam në gjendje të jap përgjigje kësaj pyetje, me thënë të drejtën, sepse do ishte një kam bërë pyetjen më thjesht. Do të jap një përgjigje. Është përgjigje më duket e vështirë. Jo, përgjigje. Ja vetëm ta dëgjojmë. Po. Ka një problem këtu. Mënyra se si neve kemi ndërtuar marrëdhënien tonë me kompanitë konglomerate të mëdha të kërkimit edhe të shpimit të nxjerrjes së naftës, për mendimin tim ka nevojë të rishikohet. Nuk e di se sa është e mundur kjo gjë në gjykatat e arbitrazhit ku neve do na duhet të shkonim, po? Sepse në gjithë këto vite ne nuk kemi qenë në gjendje të fitojmë asgjë nga këto kontrata. Të gjitha këto kompani kanë raportuar humbje rregullisht dhe për këtë arsye nuk kanë derdhur asnjë kokër lehu në buxhetin e shtetit, pra një vend me një pasuri të tillë nuk ka rritur të përfitojë nga kjo pasuri. Kjo është pak po e si. Neve, kur bënim shkollë, në mësonin, dhe natyrisht ishin inxhinierët ata që na kishin ndërtuar kur i punon atëre, që nafta jonë ka një përqindje të lartë squfuri dhe për këtë arsye kërkonte një përpunim çik më të thellë, pra më të kushtueshëm. Flas për para viteve 90. Po. Në teknologjia ka ecur shumë, mendoj unë, dhe është gjithnjë më e lehtë për të prodhuar një naftë e cila mund të kalojë nga kulla e distilimit drejt në serbatorin e makinës me teknologji të reja. Po qëse këto do të kishte ndodhur, pra po qëse sektori i naftës në Shqipëri do të trajtohej në të formë si një aset kombëtar, njësoj si hidrocentralet, po? Unë mendoj që ne do ishim atë pra, të ndryshme. Pra, ti thua që e kemi trajtuar ne keq për shkak të viteve të mëparshme. Nga kontrata. Për shkak të një arsyeve, të cilat bëjnë nga padia dhe mbarojnë tek keqdashja. Okej. Okay. Tani, për të kuptuar, përse na vjen ne kaq shtrenjt? Dhe thjesht. Urdhëro? Ishte e thjesht të më shpjegimi. Unë përpon që... Po, mirë, ideja është... Po. Se jemi neve në gjëndje, një vënd i cili ka naft në nëntokën e vetë, është një padia, kjo është baza, dy është keqdashja. Këto janë, ky është spektri në të cilën duhet të dimë neve pse... As nuk duam. As nuk duam. Shkurt muhabeti. Po e themi kështu në gjuhë popullore fare. As nuk dim, unë nuk e mendoj dot që mos dim, sepse unë që kuptim mase e ka... Profesor, një moment, pa dija unë në kontratat, në stipulimin e kontratave në kontare. Po, përndej. Po, të thashe, o zotë Dritan. Dhe ishte mund të përpunohi në aftatu. Një krye minister, o Dritan. I thot, to kontratat, e më drehull, dhe gort, të palendroj edhe që më nga të smonë. Nga 90-a, BOS e dini në djesë pas, dhe grupi ingjinerëve, dhe në 2004, kontratat e naftës, baras dhe më të mirat se kontratat që bëheshin gjithë globin. Po, pra. Në regull, 90-2004. Dhe ishe një 2004, dhe ishe agjensia kombëtare i hidrokarburëve, që u krijua si grup, dhe ka krijuar kontratat të shkëlqyera, të mira, shumë të mira. Që do të thotë që ndarë prodhimi, që në kërkimet që a i bënde, në gjerën që bënde. Ndërkohë, në 2004, i tha i kryeministri, pra i në vjenë që lotë bingo, i tha që mos kujtoj se e bën ti dhej, e bëj unë dhej, kontratën, edhe të telekomit, edhe gjitha kontratat, edhe këta që erdhën 2005-ën, jo vetëm që nuk e prishin, po e rënduan, kjo që erdhën 2013-ën, jo vetëm që nuk e prishin 2004-ën, po 2005-2013-ën, po e rëndojmë keq akoma. Panda, jo se nuk dim, por këta që unë me të vërtetë thashtë, që nuk e duan këtë vend, që të lësh një kontrat, që ti të marrësh vetëm një taks 5%, 6%, 10%, taks royaltie, taks natyrore, rent në natyrë, që quhet kjo, është e dhimbshme, është e tmerrshme, që të kesh ti si në Munell, si në Puk, si në Rubik, të kesh vendin më të varfër që ka, lundron me minerale,
se kromi dhe litiumi janë 2000 reale se sa iku mjeku, që bëjnë mekanizmat teknologjin e një, instrumenti mjekësor. Po pse nuk propononi, pra, profesor, që nuk toka pra, bravo. Atere, kjo naftë që del nga, kompanitë e uaja në Shqipëri, që s'ka interes ta përpunonte kjo rafineri e Balçit, e cila mund kishte korrigjimet e saj, që prolonte deri në 40 Urdo Libri këtu, me Nako Petru, një drejtor, një inxhinier i talentuar, po si punë Nako, si janë me qinda inxhinier të tjerë që janë kolekte, jo si janë kolekte mi, po që janë, që duhen bajtë rëkshu, si muze, si muze arkeologik inxhinier të naftë, si muze, dhe këta i shpëndalë, kjo qeveri, kjo shtetë, apo a i që ishte, që anë si e ka promua dhe. Kjo politik, më sakë, 30 veçare, në mënyrë që ta marri naftën e bankersit, e kompanisë, ta qojnë në Ancona, ti të paguash, puna pse vjen në shtrejnë tani, nafta. Sepse, mbasi e nëzirë 500 lek, bërë një rrugë dhe në Ancona, paguan rafinerun atë rrugën 2.000 euro për një, apo 3.000 euro për një italian, ati e në rafinerin Anconës, vjen u thonë prapë në detin tonë të Adriatik, vjen dhe magazinohet dhe Porto Romano, i futë dhe i taksë rrugë. Shqipu tani ku duat e kuptoj, për regjia më ndimove të mpak për, e kuptoj? Po se lash për taksë rrugës e për më merë taksë rrugë. Po për se këtë gjithë duat të kuptoj, po të shohë shartën, për ti, ja, po të shohën pak hartën, inxinjer. Në kërës mërzitë më në jo, nuk e kam tek mërzia, po të shohën vetëm pak hartën e regjia. Këtu është, ktheu vetëm pak shia, rreth Herodut. Tani, të gjitha këto vëndet, pra, ne kemi dhe detin afër dhe, si ka mundësi që këto vëndet rreth Herodut, e kanë përqindjen më të ullët se sa ne? Po, pra. Pra edhe Maqedonia dhe Malizi, po si ka mundësi? Po të thashe, po të thashe dhe. E në zirën aftën, a paguan një rrugë për mdet, që qanë detin, për në rafindrinë Ankonës, a paguan pëndorin, u bën 2, a paguan rrugën që vjenë, u bën 3 këto, a paguan një rrugë... Po Malizi? Po ku, Mali e merë nga ne direkt me juruar, e merë nga ne Porto Romano, e merë ku doja i, e merë nga ne pra, dhe nuk vë taksin e rrugës, akcizën po se po se mund tjetë normalja, po nuk vë i taksin... A pra ne kemi dhe taksa më shumë? Më shumë pra, kemi taksa më shumë. Po mirë, këj proces është bërë, a mund bëjnë e Shqipëri dhe? Pridi lea, i lea është tu, që kur paguan ti taksin e rrugës kombit, paguan taks rrugët, e para që rrugë e kombit u bërë rrugë nga lek publik, taksa majko e tira tira lek publik. Se dhe Kosova ka më lirë, a? Po, për shumë lirë ka. Ndëkohë dhe që ti pagon njerë për litrë naftë, pagon këtë taksa e litrit naftë, njerë për rrugë pagon në litrën, e një pagon prapë taksë në rrugë që kalonjë 6-6 herë. Dujerë taksë, pra. Dujerë taksë ekstra. Bënda litrit naftë, këtë disa taksa që tu të vedhe nga 500 lek, 2500 lek. Sa nga këto shkojnë për mjedisin? Sa nga këto shkojnë për mjedisin? E shkakove, e demolove, e shkatrove pik nafte bën rafineri, ti që ke naftë nuk kërkon të bësh rafineri. A të shi kuptohet vetë, kajsh. Nuk kuptohet vetë. Tani, sa nga këto shkojnë për mjedisin, se mua edhe këtu më dhëmbë. Cilë mjedisin? Kush pjotu mjedisin? Për mjedisin, për mjedisin. Për kush pjotu më, që pjotu e shumë, se ka shumë njërës që ngrejnë që është... Se që është kjo pjotu, kjo është pjotu shumë rëndësishme? Kjo është pjotu shumë rëndësishme? Kush pjotu, se të thoshe që... Kjo është pjotu shumë rëndësishme? Që a bënë e Elbasandë dhe guzojë të flasë. Që a bënë e Shara në Tiranë. Mirë, po, pëse ka merë pëtje në përkise? Unë e ka pëtje shumë të rëndësishme. Së kam gjemë të unë dhe, që a këtë më dhe, që më rëzitë e shumë. Unë po të e me, kam një CD për mjedisin, që a ndotë qytetari shqiptarë, nga plera në Elbasandë dhe Sharë. Mua më intereson mjedisi ajeri, pra që për ndonë? Kjo plera në Sharë dhe në Elbasandë, shkojnë e gjitha në ajerë, ti e pambulluar, ti e di që Shara paguan dhe i se nëndero, ti e di që menagjohë e Shara, as ujë në në tokë, as gazin bite, as plera me miliona zojtë që e marrin atë mbetje të Shara dhe të aspetojnë këtë bim të tjera. Pra asin nga ato taksat nuk shkojnë të mjedisin. Edhe ti më pjotuar për mjedisin, dhe këta leshim o dhe. Dhe këta leshim o. Për shemë. Po praktikisht, nëse... Fare, fare, duhet të atim fare. Dhe nuk gudzojnë do të një televizion që të nëzjeri këtë si ditë. Edhe unë gudzojnë, të jemë që adhe ta interpretojë që qa i bërët, që të jeti doktori, foli për aluminin. E njëta e ka, se zhëtë më aluminin, mbetë e rezikshme, janë 7 element të rezikshme dali nga mbetë, nga plera. Që nuk bërë dhe asë? Nga nafta e super e rezikshme. E mbetje e klasifikuar e grupit A, kur kanalet e zharzës e marinzës janë gjithë naftë. Kur lumi gjanis, aji të asilë lumi gjanis, profesorët aji
në Facebook, e kje para 10 vjetë, ajo ishe e qaste, pasaj i dëdrova, i mere ta një qaste, edhe bëja video live, e vajtje shkete, e bëri video live. Qa ndodhë? Qa ishte jo video? Adere, gjithë Balqi dhe Visoka, po? Që janë kompani sa e huaj, sa dhe vëndi, e edhe në naftën Gjanicë. Gjanica kalon në mes të qytetit dhe tjeri. Dhe kjo Gjanica vullon, po pjotë për mjedisi, kjo Gjanica vullon, dhe që quen element Para prishja të bordit të transparencës, unë do kryon të mundësin që të ule qmime. Më leo të temë diçka në lidhje me temën që juve ngritët pak nërë para, me lidhje në tisë. 15% e qmimit është taksë mjedisora. A shkon kjo për të kuruar mjedisin, është një qështje tjetër, edhe për të gjë duhet të ndoshta një... 15%? Kjo është duhet investigim edhe thirrje profesionistëve si profesor Sazani edhe tjerë njerëz, domethënë të cilët ta ulumtojnë edhe ta shpjegojnë, domethënë se janë shqiptarë të trajtuar si duhet me taksën që mblidhet nga karburanti për mjedisin ose jo. E para, e thash eliminimi i bordit të transparencës sepse shqiptarët nuk janë të thonë sot që e kanë këtë çmim të ngarkuar nga qeveria, po i mbron qeveria, po nuk po i mbron. Drejtan Shano thotë që qeveria nuk po i mbron qytetarët, po mbron importuesit e naftës. Është kaq thjesht, e kam thënë gjithmonë, do vazhdoj ta them gjithmonë. Tjetra, nuk është se ke mundësira të mëdha sot për të ulur çmimin, përveç se të rikthehesh dhe të qasësh kritikisht ndryshe sektorit të naftës në Republikën e Shqipërisë. Pra, ndoshta një rishikimi të gjitha kontratave ndërkombëtare që ne kemi në favor të vendit, në favor të ekonomisë të vendit dhe jo aq shumë të këtyre kompanive të mëdha. Ato royalties që përmend profesor Sazani duhen rishikuar, siç duhet ndonjëherë rishikuar edhe mekanizmi i deklarimit 3 vjet në humbje e 1 vit në fitim, 3 vjet në humbje e 1 vit në fitim, një lloj as pak prej europiani apo ndërkombëtari, një lloj prej barbari. Është luajtur në fitim një pasurie natyrore që ne kemi. Po kjo është në afat gjatë. Jo, Dritani thot loja që bëhet një vit me 3 vite me humbje dhe një vit me fitim, 3 vite me humbje. Jo, po është 15 vjet me humbje. Bankri si 2005, 2022, 17 vjetësh me humbje. Mirë, se dhe që ta mbyllim dhe në... Po, Dritan, për ta mbyllur e fundit. Kjo është gjëja që unë... Oke. Një këshill që i kanë dhënë gjithë njerëzve nëpër botë sa i përket konsumit karburantit, mos e ketë. Mos ecni shpejt. Ah, mos ecni shpejt. Ekstra shpejt konsumon më shumë karburant edhe ju rëndon shumë xhepin. Qartë. Pra, miq mos e shkelni gazin. Që mos ta xhani. E fundit. Të lutem sa më parë të ngrihet, dakor, mbarova. Edhe një herë të falenderoj një herë që jep mundësinë që ne nga që flasim me pathos edhe në ikën koha pa u kuptuar. Po. Atëherë shkurtimisht të ngrihet instituti i kërkimeve të naftës që të balancojë që çfarë kërkimi është bëjnë ta të tjerët. Se nuk e dim, përpara rajoni, ç'a bën rajoni? Po. Rajoni një dhe kompanitë e huaja në vendin tonë, ç'a bën? Sa tregojnë sepse ai për çdo objekt dhe vendburim naftë duhet të tregojë një taksë. Tjetër të ngrihet rafineria naftës në Shqipëri. Inxhinierat janë, këto dyja.
Thirrjen e bëm, profesor, urojmë që të ketë ndonjë ndërgjegjësim se ekspertët i mbledhim hera herës. Shiko, ne do ju japim një koment të fundit. Vërtet Shqipëria ka çmimin më të lartë të naftës, por kur vjen puna te gushimi dhe tek pica, ne kemi çmimin më të ulët të saj. Do të thonë këto janë dy ekstremet, edhe pse kemi ndër më cilësor. Do ndalemi pas pak te gushimi i rëndësishëm pak për njeriu. Po pikërisht e kjo, një krahasim mes Europës, Shqipëria ka çmimin më të ulët të picës, edhe ky lajm gjithashtu është bërë viral. Largohemi tashmë nga nafta edhe rikthehemi me pjesën tjetër të rrugës.